edep sena zana fill. Kënga ka lindur dhe është zhvilluar në rrëllësin e dashuris. Dokumentari më i ri, Donika Mustafaj, ti referohet tronditjeve që ka pësuar kënga shqiptare në impresionin e fortë të shoqërisë së konsumit. Shqiptari ka kënduar në mënyrë të magjishme dashurisë, me ndjeshmëri të lartë shpirtërore, me aftësinë për ta shprehur artistikisht këtë ndjeshmëri. Ky është plani paralel që autoria e dokumentarit vendos krahas muzikës së çarkoduar të Tallavas, që ka pështuar tregun vitet e fundit. Analiza e dukurisë ka kaluar në tre këndshin krijues këngëtar media, ku lind, realizohet dhe shitet produkti. Dokumentari ishte në kohën e duhur. Duhet të shmanget ky produkt i dëmshëm, thot autori i teksteve të 40 festivaleve të këngës, Jorgo Papingji. Sa po ndoqëm një dokumentar për një temë shumë të prekshme, të përfolur po të patrajtuar nga skush, fatkeqësisht edhe nga kritikë të muzikës apo njerëz që u dëgjohet zeri. Ju së pari duhet më tregoni për vlerën e këtij dokumentari dhe pastaj do t'ju bëj disa pyetje të tjera. Duke uruar autorët që realizuan dhe menduan për këtë, aq më tepër duhet të them se të tilla tema ka kohë që na mungojnë, mande janë edhe një specie në zhdukje, dhe do të thosha që ky film, ky dokumentar e ka problemin tamam në ikje sipër, gati dhe pak dhe do t'ikte nga vëmendja e njerëzve. Në një kohë kur ne ndeshemi gjithmonë, në një kohë kur ne na pyesin ato këngët e juja si kanë qenë, pse s'ka më ashtu këngë e tjera e tjera, po largohet sistemi i krahasimit, pra ngelet e reja që ka ardhur, kjo këngë që dëgjojmë ne sot, duke u zbehur gjithmonë në më tepër, ajo këngë e cila ka lënë gjurmë, sido që tjetë ajo që është kënga shqipe, kënga shqiptare. Ne tashmë nuk kemi këngë që mund të meritojnë këtë emër, prandaj në momentin që u kap kjo, është një shkulje veshi nga të gjithë institucionet, nga të gjitha ekraneve, nga të gjithë njerëzit që merren me muzikë dhe me këngë dhe me art në përgjithësi, që të mos i largojnë fare përfundimisht, të mbyllin pra syt nga ajo traditë që kemi pasur, nga ajo kulturë që kishim, nga ato arritje që kemi pasur, dhe duhet t'i sjellim her pas here dhe sa më tepër në vëmendje të njerëzve, sidomos të brezit të ri, në mënyrë që edhe ai të ditë bëj krahasimet, se kur s'ke sistem krahasimi, nuk e edhe qartë vlerësosh. Ju e thatë bukur që nuk ka sistem vlerësimi, me gjithatë aji festivali që ju e kini kryuar ma herët, po e vazhdojnë atë traditën. Përse nuk po prodhohen këta element të rinjë, këta modele krahasimi, pikërisht nga aji festival që prodhoj dikur këngën më të bukur shqipta? Që nuk po prodhohen, unë nuk them. Që nuk përzgjidhen është një çështje tjetër pastaj. Po sot nuk është se nuk ka këngë, nuk është se nuk ka autor që shkruajnë me nivel, shkruajnë me cilësi, edhe shkruajnë në nivele të krahasueshme, po thuaj edhe në njëherë dhe më të mira se ato që kemi shkruar në kohën tonë, domethënë. Por problemi është sa reklamohen, sa u bëhet i hon, sa transmetohen, sa vëmendje i kushtohet në emisionet veçanta, sa vëmendje u kushtohet në shkolla. Ja, është një sër, një linje tërë e cila duhet të funksionoj. Dhe po ndërpret njëra nga halkat, ndërpritet, nuk kalon transmetimi, kjo është shumë normale. Thank you.
nuk e di bërë tekste këngësh, por shumë, shumë këngëtar të talentuar të kohës së shkuar. Cilët janë këta këngëtar të cilët kanë pasur më shpesh tekstet? Unë kam patur fatin që me këngët në cilat unë kam shkuar tekste, kam bashkëpunuar edhe me kompozitorët më të mirë, po dhe me këngëtarët më të mirë. Sigurisht ju mund toni, tani si ka qëlluar që i kanë rënë këngëtarëve, atyre këngëtarëve ato këngë. Kjo është një, kjo nuk është vetëm një rastësi, po është edhe një përzgjedhje për bashkët. Kemi punuar në grupe atyre, kompozitori, poeti, këngëtari, aranxhatori. Ne ishëm gati-gati, kishëm filluar të bëheshim kështu, po të gjojnë emrin e njëri, do të ishën edhe tre të tjerët, edhe ile ka qenë dhe kënga, ne jemi tre në që ose kujtojnë. Do më thënë, në kompleks, në grup, punojsh bukur, punojsh me dit, me nat, punojsh me javë, mandi edhe me muaj, dhe produkti sa më shumë limohet, sa më shumë limohet, aq më i bukur del, aq më i përsosur del. Prandaj produkti ishte, kurse tashti janë komerciale, më tepër problemet, varet kush e cakton vlerën e këngës sot. Më thatë se edhe sot prodhohen këngë, apo ka zërat mirë, apo këngëtarë të mirë, por nuk reklamohen. Keni juve disa emra të cilave me drejt mund të referohemi si model, si shëmbu? Të më dhej, po të i doni të moshave të reja, po të vjetra, po si i doni të kështu. Ju mund të zini dhe me radhë, të kujtoni të moshave të vjetra dhe të vim të këtëri? Të vjetra i kam që nga Luan Zhegu, Liliana Kondakçi, Irma Libova, Manjola Nadmani, kjo Vlonjati Alabjas, Aurela Graci, janë shumë, janë pa fund, të numërojmë, edhe ishën ishën të gjitha të niveleve të krahasueshme me njëra tjetër, në konkurencë të vazhdueshme, në konkurencë artistike të vazhdueshme me njëra tjetër, që e kërkonin këngën më shumë, që i kushtonin më pak vëmendje paraqitjes dhe më tepër përmbajtjes nivelit anës artistike të problemit, punohesh më gjatë, punohesh më mirë, po kjo nuk do të thotë se s'ka këngëtarë. Ka këngëtar shumë të ri, ma dhe nga njëherë i bën një pyetje e vetës, mërë, ky zë ka që bukur, ky mund të këndon të këngë shumë bukur, pëse këndon këto këngë, pëse këndon këto këngë. Dhe duke u larguar nga koha e këngëve që sa po ju biseduat, ne afrohemi të këngë që fillon e kryohet një mentalitet që po ne, pëse s'këndojmë dhe ne këshu. Pse s'recitojmë gjatë rrugës, desha them, do më të se këto janë këngë që recitojnë, nuk këndojnë këto këngë që... Po që, shdo njeri të ashtë do të thotë, po edhe ne dim të këndojmë, bile të ashtë ka filluar të duket një tendencë shumë interesante, që ata këngëtarë që kënduan ato këngë që ne i vlerësonim dhe i bënë, të ashtë bëjë dhe një provë për të provuar edhe këto këngët hip-hop që janë të ashtë, kurse hipopistët, dhe kjo më vjen mirë, ka filluar avash-avash të këthejnë sut ke muzika e mirë fillë. Kjo të regon që në këtë qarkullim do i vi koha dhe nuk shë largët muzikës e vërtet, këngës e vërtet, zërit e vërtet. Pra, ka ardhur koha që të reflektoj e gjithë shoqëria për të ardhur të kënga e vërtet, të muzika e vërtet? Unë kujtoj se në mos ka ardhur e shumë afër. Kam bindi, kam bindi. Kënga e bukur, kënga me nivel, kënga me artë, do gjej vëndin e saj se zbën. To këngët e tjera do vine, do shkojnë si një derë që u hapë, ka qenë mbyllur gjithë jetë dhe u hapë, hynë me kuqe me maqë brënda, masi hynë e provuon, u takuon, e panë se qishe, të ashtë i dalë nga dalë, do fillon seleksionim, fillon dhe kantonën. Kështu thuhet zakonisht, edhe ato lumrat do bjen poshtë dhe do ngelen sigurisht ato. Faleminderit për shpresën që na jepni për të ardhmen e këngës. Në festivalin e si vjetëshëm, keni ju një vepër? Jo. Çfarë po ndodh me festivalin? Është mbas 40 vjetësh pashkëputje,
nga festivalet, si vjet është viti 40, është hera e parë që unë nuk marë pjesë në festival. Është dorëheqje? Këtë e theme absolutisht jo. Nuk e gjeta vetën, nuk është ashtu. E natyrshme për një artist si juve? Jo, nuk juroj... është edhe kaqë natyrshme, po është edhe koincidencë momentit. Është edhe ajo ideja që ja ta shti, ja nesër, jo se kam gjetur atë që duhet bëj, jo për së ta këndoj këj, për të ta këndoj, aje, edhe nga njerë, është që aje që mbetet pa gjë me fjallë. Po, me preashtim të mbushjes së statistikës, duke ndje vetën keqë, e ndje vetën mirë, bile më vjen mirë të shikoj njerë pa marë pjesë në festival, mas 20 vjetës pa marë pjesë në festival, do të shikoj ndoshta me i sykë shumë më të pasë, më pa tifës lëkë. Falënderit, do qëndrujmë bashkë në një stolë, se pas kam punë me ju. Sigurisht, do kemi pobra. Si vjetë, ishte viti parë që mund të vendosësha në juri, do më të po nuk jam, më vjen keqës si jam, do t'isha si vjetë, se do t'a shifja ka jashtë, thash. Falënderit. Këtë i uroj festivalit sukses dhe mbajtje lartë të emrit që ka, sepse duam ne, zduam ne, festivali radio-televizionit të ngellet festival model, ngellet një nga ato modelet të cilat, sa po thamë për para, që duhet kemi me këta krasa, pra kemi një sistem krasimi, edhe pse nuk është i përsosëm, por afër atit, po të afrojnë këngët, do t'jemi mirë. Uroj që t'jetë po më i mirë se sa ato festivalit t'i kemi për. Imazhi dallive pasionante, i dashurive i kanake, i gëzimeve të fsheta. Ndërsa autoria e dokumentarit Donika Mustafaj rrëfen motivet mbi të cilin e bazohet dokumentarin. Ishte një temë që, siç më tha edhe profesor Papini, ishte një temë që u bë pikërisht, u trajtua pikërisht në kohën e duhur. Natyrisht të ka ngacmuar si gjithë, por për ta bërë është një mision i vështirë. Çfarë të bëri që të vendosim në fund për ta zhvilluar si temë, e cila ka shumë material, ka shumë lodhje, ka shumë punë për ta mbledhur dhe për ta çuar deri këtu. Tani veshët tanë, mendoj jo vetëm veshët e mi, po dhe veshët e gjithë juve, ishin bombarduar gjatë gjithë kohës me këtë loj muzike. Pra në këtë loj muzike, gjem dhe tek është e çuditshme dhe tek lojrat e fëmijëve. Sa herë që vetë tek lojrat e fëmijëve, ti gjem po këtë muzikë. Pra i gjem gjithandej, pra në një farë mënyre, duam, zduam neve, jemi të bombarduar nga kjo loj muzike, dhe kjo më bërit mendoj për disa muaj, pse jo, mos të bëj një dokumentar. Dhe në këtë dokumentar, faktikisht, nuk kam marrë përsipër që të bëj historinë e këngës, sepse nuk ka qënë qëllimi im dhe nuk jam e aftë, pra nuk jam e pregatitur, nuk kam kompetencat e duara për ta bërë këtë, por paraqita disa shqetësime, të cilat shqetësime ishin para të mia dhe pasaj paraqita për publikun, për të rrequr një vëmendje se ku po shkojmë, sepse sigurisht që kënga është thelbi i kulturës, pra për mua është kënga shumë e rëndësishme, dhe në një farë mënyre kënga e dashurisë është dëshmitarja jetës sonë. Do më thënë, ju keni punuar me materialin e prekjes të emocionit, është dhe një festival i këngës, qëfar me ndoni se duhet bërë më shumë? Ja kam lënë specialistëve, unë jam autore dhe autorja bën vetëm drejton pyetje, pra dyshimet e saja, pas e nuk marë përsi për që të bëjë rolin e specialistëve të cilët folët ju i patë në dokumentar, sepse nuk më takon mua të bëja të analizë. Kështu që ato që duan të dinë përgjigjen e kësaj pyetje le të shohin dokumentarin. Përveç se të dëgjuarit, cila është marrëdhënia jote me këngën? Kam një marrëdhënie të veçantë faktikisht me këngën. Kënga për mua është një kënaqësi. Dhe kur dëgjoj këngën, faktikisht dua të jem në kushte intimiteti dhe përqendrimi. Nëse unë nuk jam në këto kushte, të them drejtën, unë
preferoj më mirë heshtjen. Dhe ka shumë raste kur ndodhem në një vend në kuzhinë ose diku tjetër dhe vjen dikush mbesa ose dikush thot mua, po ti ç'a bën këtu? Ndez radion ose televizion këtë fikë. Pra nuk e dëgjoj muzikën sepse ne jetojmë në një botë çuditshme faktikisht edhe kur ecën rrugës shikon njerëz që bën një punë tjetër dhe kanë kufjet në vesh, por kjo ka një shpjegim faktikisht, sepse kënga nuk është më, është kthyer nga ka ndryshuar funksioni dhe roli i këngës dhe përmbajtja e këngës gjithashtu. Kënga sot shikoj dhe si një, për shembull jam duke qepur rroba dhe dëgjoj muzikë, pra për të larguar nga ajo përditshme, ajo mërzitshme, nga hallet. Pra në një farë mënyrë është kthyer si një pjesë e ëndrave tona dhe njëkohësisht për të harruar diçka tjetër. Pra krejt ndryshe nga konceptimi që kishim ne për këngën më përpara. Tani ju nuk u shmangeni dot të pyetjeve për bashortin, bashorti juaj është poet, ju kishit prekur dhe përmbajtjen poetike, mund të na thoni diçka më tepër? Çfarë të them? Poet, nuk kam. Përmbajtjen poetike të këngëve të sot, me çfarë u ndal? Shiko, sigurisht nuk jam nisur të analizoj që ky tekst është i bukur apo ky tekst nuk është i bukur. Në thelb të dokumentarit ishte dashuria, pra ndikimi i dashurisë në këngët bashkohore, pra si ka mundësi që unë nuk e gjej dashurinë në këngët tona? Pra jemi neve me jetën e përditshme që nuk kemi dashuri apo këngët kanë krijuar një dashuri të tyre dhe kanë veshur nga ana artistike dhe na japi ne. Pra, unë dua të kuptoj këtë rreth vicios në cilën ne ndodhemi. Pra, jemi ne apo janë këngët? Dhe faktikisht, normalisht jeta jonë e përditshme ndikon tek përcakton këngët dhe nga ana tjetër, këngët ndikojnë tek jeta jonë e përditshme, janë të lidhura me njëra tjetrën. Dhe në një farë mënyre, ju e pat dhe vetë ne kemi këngë me tekste banale, pra duhet të pastrojmë njërin krah që të pastrohet krahu tjetër. Pra, duhet, për mendimin tim është shumë urgjente që të zgjidhen këto probleme. Më duket diçka aspak profesionale, më duket diçka shumë ordinere për mësak, që kërkon të shprej të kesh një pornografi që, o, burra, hajde shojmë këtë. Fitoj diçka duke bërë një këngë ose i tekst krejt fare skandaloz. Pa pikë mesazhe, brezi që dëgjon këtë, mjafton të dëgjoj kaq, mos prezantoj asgjë tjetër, ose mos të ndjej asgjë, mos krijoj asnjë shkëndij. Ju shit një personazh në këtë dokumentar që ishit i vënë në një pozicion të përjetonit emocionin nga këngët e vjetra. Shumë mirë mendoj për t'i perceptuar këngën dhe muzikën e vjetër. Si keni ndjerë, si keni perceptuar dhe çfarë mesazhi do t'jepni pas kësaj? Atëherë, pikë së pari ka qenë një kënaqësi zakonisht e madhe që ka marrë pjesë në këtë dokumentar, mund të quaj, sepse unë jam një person që ma shpif komercializmi dhe për herë kërkoj që të dëgjoj ose të shoh art vërtet. Dhe sigurisht që për prodhimtarin shqiptare do stepem tek muzika e kaluar, qoftë kjo një dekadë para ose shumë viteve më përpara. Për sa i përket mesazheve ose teksteve që janë bërë në atë kohë, shprehet shumë cilësi, ndjenjë e pastër dhe nuk ka gjëra banale, ndërthujet banalitetit ose të përditshmërisë. Është vërtet një pasuri që ne duhet ta çmojmë dhe duhet ta kemi pjesë tonën, duhet ta kemi kulturë të brezave që vijnë dhe duhet ta mbartim si diçka tonën, sepse në fund fundit është vetë jona, është arti i vërtet dhe nuk është diçka që vdes për punë 3 muajsh. A duroni një këngë popullore të veçantë ose të vjetër tradicionale? Sigurisht që po, unë gjej shumë muzikë shqiptare, të vërtet, dhe njoh jashtëzakonisht shumë këngëtar dhe këngë. Për momentin një këngë e mrekullueshme është dhe Nën Portokalle, nëse do ta marrim nga aspekti i dashurisë që ishte edhe vetë dokumentari. Pastaj këngëtar të mrekullueshëm shqiptar janë Eli Fara, Irini Qiriako, Aurela Gaçe, e të tjerë dhe shumë të vjetër, si për shembull Nexhmia Pagarusha ose dhe Fitnet e Rexha ndjes pas. Pra ne kemi pasur dhe besoj që pak nga pak e çmojmë vlerën e vërtetë shqiptare.